se çton yjet sot për horoskopin dhe për 12 shenjat. Jorgo, mirëmëngjes. Përshëndetje, përshëndetje Antela. Përshëndetje. Do të flasim sa përket ditës së sotme, data 29 mars 2023. Juve të shenjës së dashit duket se keni shumë mundësira, por ajo që do veçojmë ka të bëjë të ekonomisë, sepse në çështje ekonomike, juve duket se tani doni që të harxhoni disa para në lidhje me investimet. Dhe unë ju them, prisni pak, mos u nxitoni në investime, sepse duhet kalojnë dhe kjo val, vali themi deri më datën 15, sepse ndryshimet që kanë pasur në ndikimin e hënës që lan pas, të hënës re i jep një mundësi tani për sa përket disa ndryshimeve që do bëhen dhe nuk është mirë, është njësoj që të investoni diku në një blerje që mund të bëni të shtëpie dhe atë shtëpinë do ta rregulloni, destabilizoni ku diun, mirë, aty kalon rruga. Dhe aty në atë që kalon rruga, ju nuk e dini, për të tjerë prandaj e shesin dhe kjo është një sekret për ata. Ju e duhet të kërkoni dokumentacionet aty ku ka një problem, mund të zgjidhni para se ta blini. Nëse nuk e zgjidhni, nuk keni pse. Prandaj ju them, prisni pak, mos harxhoni, investoni në pasuri për momentin nëse doni të bëni këto blerje që unë ju them. Çështjet shpirtërore, lidhje që kanë bëjnë me shigjetar dhe me virgjeresh në të mbara, kurse me gafore kërkohet vëmendje. Të shenjës së demit do fokusohen më tepër në çështje të punës, sepse disa biseda që janë bërë javën e kaluar, sidomos të mërkurën që lan pas, ju që ju kujtohet, duket se dita e sotme është një ditë vërtet ka të bëjnë me punën aktuale që keni dhe jeni pak në dilemë për sa çështje ekonomike, sepse mund të prishet pak terezia ose ekuilibri, por gjithashtu ka të bëjnë me vendime që mund të merren çështje ekonomike financiare, është një moment mjaft i mirë, një moment perfekt në anën tuaj, meqense mundësitë janë të mëdha në anën ekonomike, mund të stabilizoni dhe të realizoni gjërat e paralizuara përpara. Në çështje që kanë të bëjnë me anën shpirtërore, lidhet me ujor dhe virgjëresh, bëni pa kujdes, në peshore është vetjeta. Binjakët duket se do merren më tepër me komunikimin, është komunikimi dhe çështje të punëve të reja. Në punë të reja do të thotë diçka shumë e rëndësishme që mund të stabilizohet në fushën e biznesit, sepse për biznesin ka të bëjë shumë marrje vendimeve të rëndësishme, por gjithashtu është një çështje e madhe në vazhdimësi të ekonomisë tuaj, sepse ekonomia është ajo që ju bën mjaft të ndiheni në punë, në karrierën tuaj, në çështje të rëndësishme ekonomike financiare, por meqense tani ka ardhur koha dhe momenti që juve të zhvilloni në lidhje me punën, sepse kjo ka bën shumë ana e punës dhe të karrierës dhe çështjeve të vendimtare që keni për marrje vendime të rëndësishme në ekonomi. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me peshk dhe me virgjëresh duket më para, me britësja shkoni në martesë. Gafore duket se do merren më tepër për ditën e sotme në financat, sepse në financat duke se gjërat mund mos jenë ashtu siç e prisni, jo për arsye problematike ose diçka që mund të keni pasur probleme juve, por duke se tani ka ardhur momenti që juve të shikoni çfarë do të bëni në ditën e vazhdim. Megjithatë, koha ka treguar që jeni më shumë fat në anën ekonomike sepse do të stabilizoni ekonominë nga tani. Tutje, në çështje shpirtërore lidhje që kanë të bëjnë me peshk dhe me akrep duke të mbara, vëmendje do të bëjnë me britësjap. Luanët duket se atë gjithmonë jeta e tyre shkollë, jeta e tyre çdo ditë që kalon rregullojnë gjërat të lëna pastore dhe ndihmojnë të tjerët. Tani Luanët dashur, shikoni çështjet e punës dhe ato ku janë më urgjente. Është një moment tani sepse do flitet, do përflitet të shumë gjëra që do bëni në fushën e punës. Mund t'ju kërkojnë dhe që juve të bashkëpunoni me të tretët. Ky bashkëpunim është pak më specë. Keni kujdes shikojeni ku dhe pse. Në momentet që kanë bënë dhe çështjet kryesore në lidhje me punën dhe karrierën duke se janë shumë të mbara. Dhe është një moment mjaft pozitiv në zhvillime dhe në favorizime që juve keni. Është momenti më i mirë i mundshëm dhe koha ka treguar që jeni më shumë fat në anën ekonomike dhe çështjet kanë bënë mjaft janë pozitive dhe vendimtare për anën e punës të karrierës tuaj. Në çështje që lidhen me anën shpirtërore lidhet me që kanë bënë me dash dhe me binjak duket më mbara, kurse me akrep pak vëmendje. Virgjëresha duke se tani është një moment shumë pozitiv, është një moment që vërtet juve e keni mundësinë dhe jep një rëndësi gjërave të mëdha ekonomike financiare, por gjithashtu ka të bëjë me një ndryshim që mund keni tani etutje, këto janë ndryshime të mira në favorin tuaj në çështje ekonomike, por dhe gjëra të reja që do të keni tani etutje, që lidhet me punën, lidhet me një blerje që do bëni, mund ta bëni sepse është në favorin tuaj, por çështjet shpirtërore lidhet me dem dhe gafore duke të mbara, vëmendje me ujor.
Peshore duke se tani ka një plus në fushën e biznesit, sepse me ato pun që keni dhe një pun tjetër që do të bashkëpunoni me personat të tre, do t'ju ndihmojnë të dilni nga një situatë paksa e vështirë ekonomike, por me qëse tani është momenti juaj për të stabilizuar gjëra që keni dhe momentet janë pozitive dhe jo problematike. Në çështje që kanë të bëjnë me një udhëtim pune, është mirë ta shtyni për ditë tjetër. Për shembull, sipas kursojmë nesër. Po pse sot e ditë e mirë është, ditë e mërkurë, pse mos ta bëj? Nuk është puna sepse nuk është problemi i se është e mërkurë apo e diel apo e hën, por keni gjëra të tjera për të realizuar. Më pas mund të bëni këto që ju e keni doni ta realizoni sot. Është momenti dhe koha më e mirë e mundshme për të bërë një përmbledhje në anën ekonomike financiare që t'jeni edhe ju të sigurt për hapin që do hidhni tani e tutje. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë bënë me gaforë dhe ujor duken të mbara, vëmendje me dash. Akrepët kanë si pikë referencë ose si fillim të çështjeve të punës dhe vendimet që do të marrin, por vendime mund të jenë pak problematike sepse nuk është janë të lëvizshme, presupozohet për shembull një punë që mund bëhet të keni një kontratë rrëmujore, një vjeçare, por nuk është e përkohshme, nuk është e përhershme. Dhe këtu duhet parë me të syrin kritik tuaj, të shikoni çfarë do të bëni, të shikoni ku do të shkoni dhe gjërat që do të keni tani etutje. Është mjaft mirë në lidhje me karrierën tuaj, në lidhje me një çështje pune, sepse lidheni dhe në drejtimin e duhur, momentin e duhur përse përket çështjeve ekonomike financiare, përse përket gjërave që do të keni tani atutje në anën ekonomike financiare. Gjëra që keni është pozicionimi planetar që juve keni, sepse është në momentin mjaft i mirë pozitiv në vendime që do të merrni. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me gafore dhe me peshë duke të mbara, vëmendje me dash. Shqiptarët duke se tani lidhen shumë me anën ekonomike, në çështje ekonomike do themi që janë mjaft mirë dhe kanë akoma mundësin për më mirë për stabilizimin e punës, për stabilizimin e çështjeve të mëdha që kanë bënë në lidhje me persona të ndryshëm që do kenë ndihmesat nga të tretë dhe është momenti mjaft pozitiv për të stabilizuar ato. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me peshk dhe me akrep duke të mbara, vëmendje do të bëjnë me virgjëresh. Bricapët duke se fokusin më të madh do ta kenë tek familja. Një person i familjes ose diçka që duhen ta stabilizojnë është momenti më i mirë i mundshëm tani dhe koha ka treguar që jeni më shumë fat në stabilizimin ekonomik financiar, në stabilizimin e gjërave të punës apo gjërave të tjera që do të keni apo ju dalin gjatë rrugës. Duke se tani e keni stabilizuar ekonominë dhe punën tuaj, edhe pse do lodheni pak më tepër sot, por do jeni shumë të lumtur nesër. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me virgjëresh dhe dem duken të mbara, vëmendje do të keni me luan. Ujore duke se tani kanë një mundësi shumë të mirë në fushën ekonomike financiare, në zgjidhjet e një konflikti të vjetër që më keni pasur, sepse gjërat janë mjaft të mira, gjërat janë mjaft pozitive, por gjithashtu ka të bëjë me një ndryshim shumë të madh ekonomik financiar dhe një moment mjaft pozitiv që mund të keni tani etutje, ka të bëjë me ekonominë, ka të bëjë me zhvillime të reja, të kanë zhvillime ekonomike dhe stabilizimi është më i marë në anën ekonomike, në fushën e punës edhe i gjërat të tjera që do të keni me jashtë. Në çështjet shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me akrep dhe gafore duke të mbara, me dem pa kujdes. Peshqit duket se nuk kanë një diçka për të shqetësuar, përveç se për të gëzuar, sepse në lidhje me punën e tyre, në lidhje me diçka që do të dëgjojnë sot nga ora 10-11 paradite, kanë të bëjnë me një punë të re dhe kjo është një punë që për ata është mjaft pozitive sepse e presin diçka të tillë dhe ka të bëjë me ndryshime të mëdha, ka të bëjë me anën ekonomike financiare dhe një çështje shumë e madhe në vazhdimësi të gjërave dhe sepse koha ka treguar që jeni më shumë fat juve të shesë peshqeve dhe keni mundësi për të zgjidhur gjërat nga fillimi. Pse jo, i zgjidhni, nuk keni probleme absolutisht me ligjin apo me punën, jeni drejt stabilizimit ekonomik dhe financave. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë bënë me bricap dhe akrep duke të mbara, vëmendje do të bëni me luan. Ishin këto dy më shenjat përsa përket ditës së sotme, data 29 mars 2023. Entela!